Tani. E shpreh, shpreh. Tani. E. A po e bën video ti jo? Po, përshtypjet, përshtypjet, përshtypjet. Përshtypjet i kemi shumë pozitive. Ha? Ani kishte një kanë një prerje të vogël. Po, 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 dhe gjitha më kanë dalë. Ne nuk do të kishim blerë ujë gazuar. Po. Ne do të kishim blerë verë. Ça bleve? Po e kishin bë me... Po komandant. E. Me na dhënë pesh me ujë vetëm atë kisha pa. Po i këputës i kishin bërë atë atë ujë, atë ujë. E? Se ka kisha pa zhveshje. O i këti se për shumë kini këtë të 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 Po e, e. Nami, Luna. E. Hajde se në YouTube të të gjithë të gjëra, ha? Po e ki, se kur pi njëri ujë gazuar, i ka... I do tani të pisha në të Po le ala, le të shpjegohet e kur. Po tani, përkon njëri përkon tjetër, ça të bërë në këtë rast? Ça? Ja ndezësh, ta ndezësh, ta ndezësh. Si te pra, bëra të lagë të ka gjanë, nuk e vë shofer, nuk e vë. Në basari, Tironci, Tironci me prona të qari, E, kjo pjesë të tokës tonë. Gjithmonë piknik. Se s'martohet dhimit, nuk martohet se ka atë i mori tokat. Jo, nuk është e vërtetë. Nuk është e vërtetë. Unë i kam thonë, t'jap avokatin time, Nuk është e vërtetë. Është një kontratë para martesës. Nuk është e vërtetë. Jo, rrita. Ke mundësi tjetër çfarë të më japësh, pse avokatin tënd? Ani, më afrohet Ore, që po, po. Alo. Ç'do më, ç'do avokatin tënd? Si avokate. Ama ka pasat e se du. E do, do bësh një kontratë para martesore. Po. Dhe thuash, ore bjeri lego do. Po le më burrë se kemi. Ore lego do. Jemi live. Mos më japësh vetën tënde, i ndajmë pronat bashkë. E, kjo është po. Ti ndajmë bashkë. Unë pra ne s'martohem, se s'u nda pronat. Vallai apo. Ore më jep lego do se na futën. Ku ti mori lekët në këtë xhepin mbrapa? E. E, si që ka policia për para, që ka policia. O i klini, që mua, sa minuta ma kjo? Ma sa dush e la, ma sa dush. Që mua Okej, shpjegohemi. I bastari. Kjo është intervistë. Sa këtë toka, bro, nuk ka për të martuar asnjëherë. Jo më do i bëj pallate tokat e këtij tani. Po nuk martohen ose një gjë, gratë kur martohen. E kanë me një vesh me marrë pronë. Një, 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 dy. Dy. Mas i marrin pronën, nuk pyesin më për për burrin. Për nonën. Për nonën. Kjo gjë ndashtori. Tre, tre. Jo, ishin dy. Po pra, e treta, e treta e vërteta. E treta mas e ne. Kjo me... E, ato lekët të ato lekët të hedhin O Beni, mos u O be, ato o bes do hedhin në dasma Lulit ato. Po jemi me sa lek janë le të marrin. Deri tani lekët. Do të hedhin në dasma Lulit. E kam, e kam, jo, shumë inat ku me. Valë, sa lek janë le të marrin. Vjedhja, ku po e çep dëmën të keq? Nuk ka vene të keqe, ka njerëz të këqij. Se venet janë krejt E, ama s'do hedhin në dasma Lulit ato. Dëgjoj, o Igli, venet janë krejt mira. Ka njerëz të këqij. Gjitha, gjitha. E kupton? Varet nga njerëzit si përdorin venet. Duhet ta përgëdhelësh, ta përdorësh Po pra, më mirë. Ai vjen, pritu tani. Pritu. Është muhabeti lëkurës but pra, lëkurës mirë. Se ti çka? Urdho. Të video ku do na çu. Masi pen më burr, do ngelin te ABC-ja jonë valla. Këtë la. Vetë te ABC-ja jonë. Për na çi boj. Jo më. S'u lazi fare. Le të fal. Na ven. Çi, e. Unë nuk e kam problem me u martu si punë i Lulit. Unë e kom da me një, unë mas 4-5 vjetësh për në Amerikë, Ali. Me jatë. E? Unë. Me komandante. Ku shef që si kam unë në sotire. Po le, ma kace ka, kace ka, kace i manë, kace, kace. Kace, bure gasi i manë. Pse o të Ja, tresh, tresh. Janë firmato, firmato, nuk E, kace ka më lu. Po që numri i kje, më tresha, dysha, tresh them. Ah, Lulo, ka rëndësi cilësia, jo sasia. Jo, do ta bëjmë test të kafja, Lulo. Tani, test të kafja. Mos e hapni mo, mos e merrni mo lek, se mvodhën. Po le t'i marrim ato lek, se le t'i marrim. Po ti pse s'vjen përpara, po, burr? Ja këtu përpara, ulëm ne përpara. Përpara.